Përshëndetje të gjithëve. Siç jeni informuar, është marrë sot një vendim I rëndësishëm në kuadër të luftës tonë kundër koronavirusit dhe marrjen e masave të përgjithshme, marrjen e masave të ashpra në funksion të kufizimit të shpërhapjes së kësaj epidemie. Atëherë, unë do doja të informoja mbi urdhrin për ndalimin e kufizimit të lëvizjeve me mjetet e transportit. Duke ju informuar se nga ora 6 e ditës së nesërme, pra data 13.2.2020, deri në orën 24 të datës 15.3.2020, ndalohet qarkullimi I mjeteve të transportit publik dhe privat, përfshirë automjetet private, brenda Tiranës dhe Durrësit dhe nga Tirana dhe Durrësi drejt zonave të tjera të vendit dhe anasjelltas. Ndalohet qarkullimi I mjeteve të transportit publik dhe privat, përfshirë automjetet private në Shkodër, Lezhë, Elbasan, Fier, Vlorë, Lushnje, duke filluar nga ora 6 e datës 13.3.2020 deri në orën 24 të datës 15 mars 2020. Përjashtim nga rregulli I përcaktuar në pikën 1 dhe 2 të këtij urdhri, bëhet për autoambulancat, automjetet që kryejnë funksione shërbimi me funksion publik dhe ato që transportojnë mallra, autorizimi për qarkullimin e autoambulancave, automjeteve që kryejnë funksione shërbimi shtetëror dhe ato që transportojnë mallra, kryhet sipas udhëzimeve të policisë së shtetit. Më lejoni gjithashtu që në këtë komunikim publik për të prezantuar planin e sigurimit të shërbimit dhe lëvizjes për personelin shëndetësor dhe personelin e shërbimeve sociale, në këto ditë të kufizimeve të domosdoshme, të masave, të rrepta që ne jemi duke vendosur nga qeveria për të frenuar përhapjen e koronavirusit në vend, të falenderoj për punën e palodhur, për punën fantastike që janë duke bërë profesionistët tanë të shëndetit, në qendrat tona shëndetësore, në spitalet tona dhe gjithashtu epidemiologët kudo në vend për të mundësuar që plani që ne kemi bërë të jetë një plan I zbatueshëm në kohë për të mundësuar tre drejtime strategjike, pra për të frenuar, vonuar dhe sigurisht dhe lehtësuar pasojat nga ky virus I rrezikshëm. Ndaj, më lejoni që të them që në këtë kuadër të masave të rrepta që kanë filluar dhe do të vazhdojnë me qëllim të kemi sa më pak raste të shpërndarjes pa të koronavirusit, të informoj gjithë personelin mjekësor në gjithë institucionet e vendit, gjithashtu të gjithë farmacistët që ofrojnë shërbim, punojësit që punojnë në strukturat tona të shërbimeve sociale, punojësit të cilët I shërbejnë jo vetëm në funksion si mjek, infermier, sanitar, por edhe ata të shërbimeve mbështetëse që asgjë nuk do të ndryshojë nga puna juaj e përditshme në raport me vajtjen tuaj në shërbim, pasi ne po përgatitemi që duke filluar nga nesër, pra në orën 6, ju sigurojmë të gjithë transportin e nevojshëm dhe ju do të vijoni njësoj si në çdo ditë tjetër të shkoni në detyrën tuaj sipas turneve tuaja të punës nëpërmjet transportit publik apo sigurisht nëpërmjet transporteve privat. Vetëm me një dokument identifikimi ku pikërisht të tregoni që jeni punonjës I sistemit shëndetësor publik apo privat. Ndaj, ju lutem të gjithë punonjësve të shëndetësisë që deri në këto moment janë të gjithë të lajmëruar nga institucionet e tyre të kenë vetëm me veten e tyre një dokument që provon që janë punonjës të institucionit. Nga ana tjetër, dua që të drejtohem qytetarëve dhe I drejtohem pikërisht atyre të smurve të kronik të cilët shkojnë dhe marrin terapi mjekimi në spital. Gjithashtu edhe atyre qytetarëve të cilët kryejnë në spitale dializën. I informoj se nuk do të ketë asnjë pengesë në dhe jo vetëm në transport, por edhe gjithashtu edhe në shërbime që ne jemi të përgatitura për të ofruar shërbimet që ata duhet marrin terapitë e mjekimit dhe sigurisht nuk do të ketë asnjë problematik. Mjafton që ato të kenë një dokument që provon që ato marrin shërbime në sistemin shëndetësor. Ndaj
pikërisht këto janë masat të cilat nuk do të penalizojnë asnjë qytetar që ka nevojë për kujdes shëndetësor, nuk do të penalizojë asnjë mjek që duhet të shkojë në qendrën shëndetësore apo në spital për të ofruar shërbim, pasi do të jenë pra përjashtohen nga rregulli i përgjithshëm, por ajo çfarë dua të them është që gjithashtu disa institucione të rëndësishme që do të ofrojnë pikërisht shërbime edhe në këto 4 ditë të rregullit të vendosur, do të vijojnë pra që nëpërmjet një dokumenti identifikimi, qoftë punojës të institutit shëndetit publik, qoftë punojësit të njësive të kujdesit shëndetësor, qoftë punojësit të agjensisë kombëtare të barnave dhe pajisjeve mjekësore për gjithë ato proceset punës që ato kanë, vetëm me një dokument që provon që janë punojës të shërbimit do të mundet që të kalojnë lirshëm për të ofruar shërbimet. Nga ana tjetër, kemi koordinuar punën me Bashkinë e Tiranës për të siguruar të gjithë transportin tuaj, pra mobilitetin, lëvizshmërinë, qoftë për ata qytetarë të cilët për personelin, edhe për ata të cilët marrin shërbime, pra dhe marrin terapi mjekimi, vetëm me një dokument që provon që ju pra merrni terapinë apo jeni punonjës i sistemit shëndetësor. Ndaj, juftoj edhe njëherë të gjithë qytetarëve, në këtë ditë ku kërkohet një gjë nga ju, vetëm zbatimi i rregullave të vendosura. Me të vërtet duken sikur janë rregulla të vështira, sepse na duket sikur po përpiqemi që të shkojmë kundër asaj rutine që jemi mësuar të bëjmë çdo ditë, por më besoni, na besoni, nuk janë masa dhe rregulla që i marrim vetëm ne këtu në Shqipëri, po ndërmerren në të gjitha vendet, sepse të parandalosh është shumë më mirë më pas se sa të kurosh. Dhe ne na duhet që të kufizojmë këtë virus, që ta ndalim këtë virus sa më shumë të jetë mundur në mënyrë që të sigurojmë kapacitetet e nevojshme të sistemit tonë shëndetësor për të lehtësuar më pas pasojat që do të vinë nga ky virus, nëse ne nuk do të marrim këto masa siç po i marrim në kohën e dur. Dhe nga ana tjetër dua që t'ju ftoj qytetarëve që duke ndëtur në shtëpi këto 4 ditë, do të ishte është shumë më mirë sepse lehtësojmë veten tonë, familjet tona dhe gjithashtu lehtësojmë edhe të moshuarit. Pra le të ta shikojmë këtë mundësi edhe për të dhënë një ndihmë më shumë për të moshuarit, për të kujdesur më shumë për ta dhe sigurisht për të bërë të mundur pikërisht frenimin e virusit si të ri, një virus i cili frenohet vetëm nëpërmjet këtyre masave që ne kemi ndërmarrë dhe po ndërmarrim ditë pas dite me qëllim lehtësimin e pasojave që mund të vinin nëse ne nuk do të kishim ndërmarrë. Ndaj, respektoni rregullat që jemi duke vendosur, të frenojmë sa më shumë atë që kemi në dorë. Nuk është koha për frikë, nuk është koha për panik, por është koha për të patur shumë kujdes.